Përshëndetje miq, jemi te emisioni Ura, emisioni bashkëdhetarëve dhe sot kam dy miq të vyer në studion e emisionit Ura, vin nga Suedia, sigurisht kam pas një udhtim në Kosovë, vin enkas për emisionin Ura dhe me nda me bashkëdhetarët atë gëzim që ata kam pasur para pak ditësh që festuan 30 vjetorin e shkollës në Engelholm. Nuk është fest për ta, është fest dhe për ne. Është fest për ne sepse sa po ka shkuar atje. Pra, ato kanë pas histori emigrimit të kahershme, por shkolla mban 30 vjet. Dhe për këtë do të desha të pyes ata që organizojnë festën, ata që kanë dhënë mësimin, ata që janë përgjegjës për 30 vite, por besoj se janë rreth dhe në gjuhën shqipe rreth 8 breza. 8 breza mbajnë, si që thonë vetë këta, që edhe fëmijët e tyre tashmë janë nxënësit tanë të gjuhës shqipe. Kam Murat Kocin, Murat, faleminderit që erdhe në emisionin Ura. Faleminderit për mundësinë, mirë sëqe. Edhe Gjevadej Sufin, para pak ditësh e kishim në lidhje drejt për drejt me Kuicin, por tashmë është historia që na mbledh. 30 vjet shkollë dhe 30 vjet mundësi për të qenë shqiptar në gjitha anët e botës. Rat shumë janë, shumë janë 30 vjet. 3 decenje. Faktikisht mësimi i gjuhës samtare në Suedi ka filluar këtu 70 vjet më parë. Do të thotë fillimisht kanë mësuar është quajt gjuha e shtëpisë. Po. Dhe shteti suedez ka mundësuar këtë lloj mësimit në shkollat e tyre për ata punëtorë që shkonin përkohësisht punonin në Suedi dhe për fëmijët e tyre atje. E ka bërë vetë shteti? Vetë shteti suedez. Pastaj, ata punëtorë, një pjesë e atyre punëtorëve mbeti atje, nuk u kthye kurrë në vendet e tyre, edhe shqiptarë ishin të tillë. Shqiptarët e parë, me sa dihet, janë nga Shqipëria që iken nga sistemi komunist pas luftës së dyrë botërore. Po, ka qenë pjesë e Kuksit e kanë... Edhe pjesëve tjera. Mund gjesh atje ndonjë. Po, nuk janë shumë, po ato fillojnë. Po. Pastaj, kur gjendja politike, ekonomike, shoqërore filloi të përkeqësohej në Kosovë, në vitet të vjeta, në vitin pas demonstrata vitit 1981, shumë shqiptarë morën rrugën e mërgimit, një pjesë e tyre u vendos në Suedi dhe atje fillon. Pastaj shkolla ose themi mësimi i gjuhës shqipe në Suedi, në përshkollat suedeze, në sistemin shkollor suedez. Kështu masivisht në çdo komunë, gati thuash, në çdo qytet të Suedis mësohet gjuha shqipe, që nga viti 1992, e me Ngolhon fillon në vitin 1994, kur atu vendosen edhe marrin leje qëndrim një numër i caktuar familje shqiptare. Në fakt, Gjevat, ne shkojmë atje. Ato suedezët, si thonë për t'i vequar nga shtetet e tjera, të kryojnë mundësira që gjuha amtare, gjuha nënës, tjetë pjesë, por që të kryojnë kushtet maksimale për qëndë 30 vjetë, apo jo? Unë fillimisht ju përshëndes, faleminderit për mundësinë, përshëndes gjithë shqiptarët kudo që janë, në veçanti kam nostalgji dhe knasiti përshëndes mërgjimtarët dhe nxënës të me që i arsimoj, dhe tani janë në pushimin sportiv, në pushimin e Pashkëve dhe i uroj festim të bukur ata që i festojnë, por dhe ata që janë uroj që të kalojnë sa më mirë këtë javë që janë në pushim. Unë fillimisht e falenderoj shumë shtetin suedez për mundësinë që ka krijuar që gjuhë thamtare në këtë rast gjuha shqipe të mësohet dhe të zhvillohet në kuadër të institucioneve shkollore suedeze që ka plan programe të veçanta për këtë lloj mësimi. Nëzënësit notohen, zhvilluhet në kuadër të shkollës suedeze aty dhe nuk dalojmë as jemi mësues të punësuar nga institucionet shkollore suedeze komunale në këtë rast, jemi, nëse ne jemi aktiv, nuk dalohemi as në të ardhurat që ne i gëzojmë, pra jemi tamam mësues, e kemi statusin e plot, marrim pjesë në
ngritjet profesionale që organizohen për të gjithë mësuesit e tjera dhe vërtet do t'ju jemi shumë njës fillimisht na kanë strehu, na kanë mësu, që ne të mësojmë gjuhën, të integrohemi, të krijojmë marrëdhënie pune dhe ne kusisht të ruajmë gjuhën, kulturën dhe traditën tonë të bukur në atë qytet ku unë punoj tash 30 vite. 30 vjetori kërkon të vëmendje dhe me organizimin jeni marrë një grup i të rë për ta festuar dhe si që shohim edhe në fotot që, që të regjia, atje kanë arë shumë personalitete, e kam vlerësuar shumë, sigurisht edhe unë nga studio dhe gjithë stafi i urës, ndjej si kur diçka po ndodhte. Profesor Nuhi na lajmëroi që është, është shumë e rëndësishme kjo, kjo fest atje. Dakor, dhe vëmendja jonë ishte, dhe disa herë ka thënë pse nuk janë ata djemt në, në studio. Do jeni, thashtë, sepse do vim vetë, e qartë. Do më thënë, vëmëndja ishte shumë e madhe. Është një vlerësim nga jashtë, është patriotik i joni, apo administrativisht të gjithë shqiptarët e duan këtë festim për të vendosë sa gurë kilometrik? Festimi i 30 vjetorit të mësimit të gjuhës anëtare, këtë, me këtë rast gjuhës Shqipe, në komunën e Gjelholmit, korespondoi edhe me festen e pavarësis për vjetorin, 16 vjetorin e pavarësis Kosovës. Kështu që kishim dy festa një kusisht, edhe festen e pavarësis, edhe 30 vjetorin e mësimit të gjuhës santare atje. Ky manifestim zgjoj vëmendjen të nxënësve, së pari, të prindërve, të mësuesve që kanë punuar atu, kanë kontribuar, po edhe të mësuesve të tjerë që rreth rrotull ose që kundin e Suedi kanë punuar me mësimin e gjuhës santare. Kishte edhe pjestarë që shëqatave të ndryshme, që kanë di, ishte edhe këshili i prinderve ato. Kështu që kishte vëmendjen edhe personelit suedez, ishte drejtoresha e mësimit të gjuhës santare në komunë, ishte edhe drejtori, drejtori, drejtorisë së arsimit në komunë. Pra, ata e vlerësonin maksimalisht? Pati vëmendje maksimale dhe vlerësim maksimal për kontributin e personelit, por edhe për kontributin e prindërve, sepse aty mësuam që 99% e aty në fëmijëve që kanë drejtë të ndjekin mësimin e gjuhës santare, mësimin e gjuhës shqipe, e ndjekin këtë. Edhe njëherë, të jemi të shifra, se këtu këto më duket sikur është gjë më e rëndësishme. Më thati 99%? Po, 99% e atyre fëmijëve shqiptarë që kanë drejtë të ndjekin mësimin e gjuhës santare, po, e ndjekin. Edhe kjo falë kontributit e mësuesve, pikse pari, pedagogve aty, pastaj falë prindrëve, dëshirës e tyre që fëmijët e tyre ta ruajnë gjuhën shqipe, sepse elementi kryesor i identitetit të një njeriu, të një kumbi, është gjuha, gjuha amtare, edhe prindit kanë kontributin e tyre. Më tha që parë, Gjovat, që ne kemi nxënës fëmijët e nxënësve, ishë nxënësve. E keni parë grafikisht se si është rritur Shqiptaria atje dhe mungon asimilimi? Janë dy pyetje më vetëm. Fillimisht, unë kur kam filluar i vetëm, me pastaj është punësuar edhe një kolege, dhe tani jemi edhe një kolege, tre, mësues që arsimojmë rreth 180 nxënës, për ta forcuar apo plotësuar muratin, jo vetëm këtë vit, po që nga edhe me herët në këtë komunë është një traditë e mirë që 99% e gjithë fëmijëve shqiptarë e vijojnë mësimin e gjuhës shqipe dhe janë shumë të rregullt dhe përveç mësimit të rregullt që mbajmë, që jemi të obliguar, kemi zhvilluar edhe shumë aktivitete jashtë shkollore, jashtë mësimore, që ato janë orë mësimore që ndodhin jashtë klasës dhe vërtet ndihem shumë i knaqur me gjithat punë dhe atë mbështetje të prindërve, fillimisht nxënësve dhe në atë 30 vjetor vrejta shumë gjëra që gërshetuashin ndjenjen, sepse aty ishin tri gjenerata që kishin ndjekur mësimin vijuar dhe kur vinin nxënës të mi që unë kisha filluar me ta dhe ata vinin me fëmijët e tyre dhe ata ditë recitonin, e valzonin, e këndonin. Vërtet ishte një ndjenjë veçantë. Gëzim ndryshe.
Më pastaj ajo ditë përmbledh në vetë rrugtimin ton bashkë me shkronjën shqipe, bashkë me gjuhën shqipe, bashkë me prindërit, bashkë me nxënësit për përpjekjet tona titanike që ne i bënim për ta ruajtur dhe mbajtur të gjallë gjuhën, kulturën dhe traditën tonë të bukur shqipe. Atë nuk do t'i kthesha posterit që kemi pas, gjuha jon sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Dhe ata që shpërndan dritë edituri, Hamide Vllasa, Nesrije Rukiqi, Florida Fejza, Beq Shala, Adem Rukiqi, Qerim Kryeziu, Zoj Skënderaj, Gjevat Isufi dhe Lumnie Kajtazi. Nga 1994 deri në 2024. Pra, kemi mësus pa fund, janë mësus profesionist, kanë qenë profesionist, apo da, si thonë, patriot gjuhës. Që të dyjat kanë qenë, edhe kanë qenë dëshamirë të gjuhës dhe kulturës shqiptare dhe njerës të dëshmuar në gjithat periudat historike na dhe mërë gatë dhe kanë qenë njerës të përgaditur të gjitha ta që ndrojnë aty kanë qenë mësuës. Unë i ledzova për t'i respektuar, i ledzova sepse emri nuk përbën asgjë në të ledzuar, por vitet që ato kanë argjuar për gjuhën shqipe janë të shumë. Unë do desha, Murat, në këtë pikë nuk duhet lënë asë njeri jashtë historisë shkollës. Zakonisht në dasma mbetet hatri, kurse këtu duhet të mbetet hatri. Apo jo, u arritë që të jenë të gjithë të gëzuar ose të vlerësuar? Besoj po. Të gjithë u vlerësuan, u çmua jashtë zakonisht shumë puna e tyre, kontributi i tyre gjatë viteve. Një pjesë e tyre që i lexove nuk punojnë me aktivisht këtu, por kanë tribu një ku, kanë kontribuar një ku, pastaj sot një pjesë e tyre punojnë në komuna tjera si mësues. Një pjesë e tyre janë në profesionet tjera, kanë kaluan profesionet tjera, por tash për tash punojnë ato Gjevati, Florinda edhe Lumnia. Edhe që të tre janë mësues, pedagog, edhe janë patriot. Profesionist edhe patriot. Kjo pjesë e. Unë ndava në dysh Gjevat sepse sakrifica shumë e madhe, në të gjithë të Europën, edhe Amerikë, Australia, kudo, sepse janë mësuesët që bëjnë në mësim falas, kurse këtu janë të rreshtuar në administratën e shtetit të Suedisë, apo jo? Po. Fat dhe bukurinë që... Desha të plësoj edhe një gjë që ishte shumë e rëndësi, do të falendëruar institucionet komunale, drejtorinë komunale të arsimit, drejtoreshën për gjuhë të huaja zonjën Janike Hërling, që ishte iniciatore për të themeluar këtë përvjetor të shkollës shqipe dhe nikosisht ishte bartëse kryesore aktivitetit në bashkëveprim me tre mësues të gjuhës shqipe, lidhë në shoqatave shqiptare Iliria dhe shoqatën Nëna Therese që është nga qyteti Engelholmit, që vërtet kur u bëm të gjithë tokë së bashku, kjo manifestim dual shumë i bukur dhe vërtet kaluam një ditë të bukur dhe pikrisht në atë ditë e promovuam edhe monografinë që guri rënd peshon në vend të vetë, monografi e shkollës shqipe në Engelholm me autor zotin Nui Gashi, i cili ishte përgjegjës për mësimin shqip në diaspor në Ministrinë e Arsimit të Republikës së Kosovës dhe ishte promotor dhe organizator i gjitha aktiviteteve jashtë mësimore, 15 ekskursioneve mësimore, 20 vizitave nga dheu, 20 shkollave që këshim vizituar qytetin e Ngelholmit, shumë kuize dituris, dhe i cili ishte aktiv gjatë gjithë kohës deri sa u pensionua, edhe në krijimin e teksteve dhe mjeteve mësimore për ta mbajtur të gjallë, jo vetëm në Suedi, por edhe gjithandej. Dhe në këtë rast do të falendëroj dy ministri tona të arsimit, dhe ato të diasporës që kanë dhënë një kontribut të veçantur, mendoj, konform mundësive dhe kushteve që fara ato i kanë pasur. Murat, gjithmonë kemi pas nevoj për mësus. Gjithmonë do kemi nevoj për mësus. Suedia është pak me qetë nga strukturat e tjera, mësim dhënëse,
që ka Europa. Mësuesit lëvizin, janë vullnetar, janë të pastrukturuar dhe ngelemi gjithmonë bosh ose borxhli për të ardhmen për për mësuesit. I ka të rregulluara pak. Domethënë kemi kush do të nëse debati do shkputet, kemi djem të ri dhe vajza të reja të cilat i afrohen. Faktikisht hajtë të themi para një 10 viteve, 7-8 viteve kam pas ndjerë një shqetësim se po të perspektive se një pjesë e unja i këtë në pension edhe kush do në zëvendësonte, e Suedia për momentin nuk përgatit mësues të gjuhës antare për gjuhën Shqipe ose për ndonjë gjuhë arabe të themi kështu për gjuhët. Por, është fatkeqësi që nga troje tona, gjithandej, Kosova, Macedonia, Shqipëria, njerëzit po emigrojnë, po është fat për me se po vinë edhe mësues atje. Dhe po na zavendësojnë. Fat i dyfisht. Në fatkeqësi. Fatkeqësi që po ikun nga këtu, fat që po na vinë atje. Dhe po na zavendësojnë ne që po ata që po ikin pension, edhe një pjesë e mirë e këtyre është nga Shqipëria që po vinë. Edhe kjo ka edhe këtë anën pozitive, që hajtë të quim kështu integrime brenda shqiptare. Po, unë jam pak më pro lëvizjes. Jam më pro lëvizjes sepse njerëzit do shfrytëzojnë potencialet e veta. Kanë ardhë njerë një jetë, si shqiptar lëvizin, si shqiptar punojnë dhe si shqiptar kthehen. Në moment që do t'japin kontributin në gjuhën Shqipe, mësuesit janë të ftuar të largohen. Vetëm t'japin gjuhën Shqipe atje. Unë jam me gjuhën Shqipe në diaspor. Këtu jepet se s'ka ku shkon. Besoj se jemi të gjithë me këtë. Dhe afrojnë kualitete afrijush. Më duhet të mendoj pak me ndryshe, unë. Po? Mendoj pak me ndryshe. Ta zem kështu, në Suedi një ku, derisa ishte diktaturë në Greqi, iknin shumë grek dhe vinin në Greqi, ka pas shumë. Pastaj ra diktatura dhe pjesa dërmuese e grekve u kthye në Greqi nga Suedia dhe sot ka shumë pak grek në Greqi. Njëjta gjë ka ndodhur me italianët. Ka pas shumë italianë në Suedi, pastaj kur u rregullua çështja pak ekonomike, demokracia pas luftës u kthyen. Ndërsa kam menduar unë, edhe vetë kam menduar për veten time që pa çlirimin të Kosovës do të kthehem unë. Edhe do të kthehen shumë shqiptarë të Kosovës, fatkeqësisht nuk janë kthy. I friksohem edhe kësaj që këta mësuesit e Shqipërisë nuk do të kthehen. I friksohem. Po të kthehen, të japin shqip atje, është fitore e madhe. Në qoftë se kjo po. Mësues do ketë. Problemi është të japin shqip atje sepse asimilimi atje është gjithmonë një rrezik apo jo xhevat. Është shumë e vërtetë. Kemi të bëjmë me për shembull kur un kam migruar bashkë me nxënësit praktikisht kur kam filluar mësimin atje, fillimisht në Strehimore që nga viti 1992, në Strehimore fillimisht në mënyrë vullnetare punonim me fëmijët tanë shqiptar, pastaj kemi kaluar pas rregullimit të dokumentacionit apo marrjes së lejes së qendrimit, kemi kaluar nëpër komuna dhe atje jemi sistemuar në shkolla suedeze, jemi punësuar dhe jemi mësues, si gjithë mësues thjesht suedez. Por, një qështje është shumë me rëndësi që duhet diskutuar dhe parë nga një kënd tjetër, ku na vinin fëmijet, na vinin, ata dinin gjuhën, flisin bukur, lexonin, kuptonin, tani kemi të bëjmë me fëmijet që prindët e tyre kanë lindur në Suedi. Prindët e tyre kanë lindur në Suedi dhe tani vinë fëmijët e tyre. Përshështojnë vështirësi. Gjuha Shqipe tani shumë pak përdoret, apo fjallorin që përdorin në familje, ai fjallor është i manget me pak fjallë, mund të themi lirisht me 50 fjallë, po dhe me pak që i përdorin gjatë jetës e përdishme. Dhe këtu kërkohet një punë shumë tjetër, speciale, organizuar mirë, duke i përdor mjetet digitale, format e ndryshme të punës, metodat mësimore, dhe duke u integruar bashkë me fëmijët në mënyrë që ta ruajmë
dhe ta mbajmë të gjallë gjuhën shqipe. Profesor Gashi, kur ishte në studio, më tha fëmia dhe ne, dhe kur kush nuk donë më ullë me mësu, me e lidhë që të mësoj, diçka. Format janë ato që e bëjnë ta mësoj gjuhën, të mësoj lëndët, të mësoj geografinë, matematikën e të tjera, e tjera. A i kishë një vëmëndje në vëndet skandinave për metodologjinë e mësimit. Ju i aplikoni në shkollët tue metodologjitë suedeze dhe finlandeze, ose në norvegjeze? Mirë. Për të dy është pyetja. Bëratë. Ne punojmë, hajtë themi gjëvatin nga cili vit ke fillu gjëvatin? Unë nga 97. 97. Unë nga 95. Dhe do s'do njeriu mëson nga puna që bëhet në shkollën suedeze. Kur takon për çdo ditë kolegë suedez, bashkëpunon me ta, dëgjon ata, shikon ata si punojnë, do s'do njeriu mëson. Edhe ne mundohemi të bëjmë atë punë në të njëjtën mënyrë ashtu siç e bëjnë kolegët tanë suedez në lëndët e tyre të ndryshme. Qofta jo, anglishtja, suedishtja, matematika, apo në një lënd tjetër. Pastaj soja, dalim kësoj, është një qeshti tjetër, por... Jo, pakten jenë në atë hulli. Po, por, në qoftë se nuk e bëjmë punën, parafërsisht si mësuesit suedes, edhe metodologjinë e njëjtë, pedagogjinë e didaktiken e njëjtë me ta, nuk do na vinin fëmijët tonë mësimë. Që në Engelholm... Profesori, do bëhet e vështirë. Po, do bëhet e vëtë bukur. Po, që në Engelholm, ndjekin mësimin e gjuhës shqiptare, 99% e fëmijëve, do të thotë që këta bëjnë një punë... Po, dëgjoj për herë të parë, unë kam qenë atje, dhe nuk e di këtë shifër, se do ju përqafoja të gjithë. Do të thotë që këta mësues e bëjnë punën mirë, parafërsisht si kolegët e tyre suedez. Edhe duhet ta themi edhe këtë, shkolla suedeze është një nga më të mirat në botë. Pikërisht. Ju keni me këtë fat, por jep një gjuhën shqipe me metodat... Tash që mos të krijojmë kështu ndoni ndjenë se në gjithë Suedi 99% ndjekin. Jo, kjo varion nga komuna në komunë. Atu ku punohet mirë, ku punohet me zel, edhe ku ka bashkëpunim mes mësuesve, prindërve, kolegëve suedezë, institucioneve shkollore në ADVE dhe në Suedi, ecën puna ashtu si duhet. Në qovë se njën nga këto shtylla, qalon, bje kjo. Përçindja bje me njëherë. Murati rendit disa shtylla. Mësusi, prindi, nëzonsi, institucionet dhe metodat. Forma dhe metodat përsimore. Metodat të bëjnë të gëzuar, për të mësuar diçka, por edhe mësusit të përnë mësuar, se shkollat majnë e mërë mësusit. Pa tjetër, unë pajtojnë plësish me atë që tha Morati dhe pikrisht, kjo ka ndikuar që fëmijët të kanë shumë vëllën edhe dëshirë të vijnë në orën e gjuhës shqipe në këtë rast, dhe për kënaqësi e them që tash 10 vite, në atë komunë aplikoj mësimin digital që shumë është treguar, shumë i sukseshëm, edhe si kolegë të anë suedez që përdojnë, por ne, sa për informim, them që nëzënë si ka aty plan programin, mësimur, vjetor, mujor, javor të detaluar dhe ka qasje prindin, nëzënë si dhe personeri arsimor suedez që dhe një kosisht aty kanë detyrat, ushtrimet, gjithë ato, dhe ata ju përgjigjen pyetjeve në mënyrë digitale dhe ne kur i korrigjojmë apo ju dhe më lirësimin tonë për punën që bëhet, aty pikrisht kanë qasje direkte edhe prindrit, edhe nëzënësit, edhe institucionet shkollore suedeze, dhe kjo ka funksionuar shumë bukur me një platform It's Learning, që quhet, që ka funksionu tashë sa vite, dhe përdorin edhe kolegët tonë suedez, që praktikisht kjo në ka mundësu bashkëpunim yllë me kolegët tonë suedez dhe me përshëndes nga studio kolegën Florinda Feza, që bashkëpunojmë fort e ngushtë, edhe kolegën të posa punësuar, kështu që lumnien, që kjo në ka mundësuar që ta kemë atë përshindje
dhe mësimi digital, forma dhe metodat mësimore që nuk dalojnë nga mësues ton, koleg ton suedez, dhe kjo e bën që mësimi gjuhën shqipe është atraktiv, është i dashur dhe kemi rezultate të shumta. Kur bëjmë teste dhe provime diagnostike që i bëjmë një lloj si suedezët. Shoqatat, se ju jeni specialisti, shoqata ose një nga njerëzit më aktiv të shoqatave atje, shoqatat bëjnë punë plotësuese për shkollën? Apo është një nga detyrat e tyre? Shoqatat organizojnë simpoziume, konferenca me karakter pedagogjik, didaktik, ku ftohen ligjërues kompetent nga troje tona etnike, nga vendet ndryshme të Europës, nga Suedia, po flas për ekspert pedagogjisë, didaktikës, doktor shkencash. Kësaj radhe kemi konferencën e radhës të mësuesve të gjuhës anëtare me 23-24 maj, që do të bëhet në Malmë. Nga Shqipëria do na vinë Entela Komlino, doktor shkencë. Patjetër. Maniola Sëqelari, ligjëruse në Universitetin e Durrësit. Elberza Halili nga Institutu i Albanologjik i Prishtinës. Pra, do më thënë, ka marrë një dimension pak më të madhë. Po, edhe ato pjesëmarës janë mësuesit e gjuhës anëtare. Edhe ata vinë nga komunat të ndryshme të Suedisë. Qartë. Është një aktivitet veprimtari didaktike, pedagogjike, dy ditore, që zgjon interes. Dhe ne mësojmë nga ato më të rejat në shkencën e pedagogjisë. Shkenca, jemi korrent me shkencën. Kjo është. Pastaj edhe kontaktet e përhershme me prindere, me shqiptarë, ku gjithë herë flasim... Në fakt, ajo është leva e propagandës shqiptare. Ku gjithë herë flasim për domosdoshmërinë e pjesëmarrjes së fëmijëve në mësimin e gjuhës anëtare. Levat, para pak ditësh ishim me kuisin. Po. Më bënin shumë njerëz pyetje. Po jo të gjitha do ja lexoja, mundesha. Më ishin tepër të interesuar karakterin e pyetjeve, vlerësimin, kush mund të marr pjesë, i thash nuk është ndërkombëtar, është rajonal, është për pjesën atje dhe më thuaj pak regjistrimet janë bërë, janë shtuar. Besoj që për çdo ditë jemi në kontakt përhershëm me Moratin, sepse kryetare e atij organizimi e kuizit të editorisë është drejtoresha Hova, po, Hova Limoni. Hava, po, është pastaj Geronda Hoxha, Morat Kuci, i subdirektori dhe unë Gjevati Sufi. Po. Jemi një këshill që e organizojmë këtë gardë editorie, dhe në atë gardë editorie janë 5 lëndë mësimore, është gjuha, letërsia, historia, gjeografia dhe kultura shqiptare. Janë gjithsej të rrëth 200 pytje që ne kemi përmbledhën nga plan programi. 200 pytje, si me dhe në maturën. Po, nga plan programi mësimur që ne kemi në kurikulin suedeze, Elgerë Shëgjëtfu, 22, dhe njëkosisht drejt pjesëmorje kanë të gjithë nëzënsit që e vijojnë mësimin e gjuhës anëtare deri në klasën e 9 dhe deri me thani janë lajmëruar rrëth 17 komuna që do t'jenë pjesëmorëse. Po, në atë gardë editorie, dhe kemi në këtë rast, vjetë kemi pasur 3 ekipe, 2 nga Greqia, 1 nga Austria, këtë vit janë lajmëruar 1 nga Austria deri më tani, dhe 1 nga Greqia, dhe shpresojmë që të na vijë 1 nga Kosova, janë duke bërë përpjekje maksimale që të na vijnë, kështu që neve punojmë njërë intenzive, këtë vit kemi ndryshuar pyetjet, i kemi rifreskuar, sepse kanë qenë 17 vite të vjetra, jo që ato pyetje nuk kanë qenë të mira, kanë qenë shumë të mira, shumë të përshtatshme. Po duhet rifreskuar. Po i kemi rifreskuar dhe i kemi përshtatur në kurrikulin e re, që është për gjuhën anëtare, që vitin e kaluar është bërë një ndryshim i kurrikulës për mësimin e gjuhëve anëtare, në Suedi, këtë rast vlen për gjuhë shqipe. Dhe vërtet është një angazhim, është një përgjegjësi, është një punë voluminoze, por ja vlen kur ne i të bujmë aty rreth 200 zënës pjesëmarrës, gara zhvillohet në mënyrë digjitale, me luajn Kahoot, që juria e ka rolin e vet, por juria është kompjuteri që nxjerr fituesin. Ajo është përgjegjësi. Vërtet aty dëshmojmë punën dhe përpjekjet tona titanike të gjithë atyre që punojnë me fëmijët shqiptar, mësuesit, prindrit, intelektualet, asociacionet kulturore simore, që
tregojnë njohuritë e titurit e tyre dhe dihet që në garë marrin pjesë nxënës më të mirë, më dalluar dhe vërtet është për kënaqësi. Sepse marrin pjesë dhe ato që duan të jenë pjesë. Po duan të jenë. Bën zgjidhjen, zgjidhjen e bëjnë mësuesit nëpër komunat që punojnë. Dhe njëkohësisht Murati pa ku rezervu asociacionet kulturare si Burën, këtë rast shoqatat, që është një ndër shoqatat më aktive në Skandinavi me shumë përgjegjësi e them, lidhja shoqatave shqiptare që në projektin e vet ka fëmijët, ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe identitetit të fëmijët tanë mërgjimtar. Dhe programet që ne organizojmë me fëmijë, festat e ndryshme, për 28 nëntorin, 17 shkurtin, festën e nënës, ditën e mësuesit, ditën e fëmijëve që aty kemi rreth 1500 nxënës, vjet i kemi pasur me programe ndryshme, ato vetëm sa e forcojnë dhe e shtojnë dhe e ruajnë dhe mbajnë të gjallë gjuhën dhe kulturën. Dhe nikosisht aty janë pjesëmarrës fëmijët, prindërit, asociacionet, njerëz tjerë që vërtet është bërë një ingranazh i lëvizjes. Po, dhe aty dihet që zhvillohen ka kemi shumë aktivistë, nuk jemi vetëm ne, kemi shumë bashkëpunëtorë që bashkëpunojmë dhe në këtë rast të veçuar profesor doktor Muhammed Shatin që ka dhënë një kontribut veçantë, nuk flasim për 2-3 vite fundit, por që nga ardhja e tij në Suedi ka qenë promotor e të gjitha nismave të mira arsimore, kulturore, kombëtare dhe të tjerë që po të filloj ti numëroj do e harroj në një dhe të ketë hatë mbetje pastaj ja murat. Nuk bëjmë një database. Kuisë është i suksesshëm? Po kam përshtypjen që më të suksesshme të janë ekskursionet. Jo, po sepse ato janë me e prekin direkt atë që duan të shohin, atë që duan edhe ta mësojnë. Ka pas ekskursione, ka pas projekte të ndërsjellta? Ka pas ekskursione, Gjevati sidomos ka qenë mjaft i suksesshëm me këtë veprimtari, këto aktivitete, pa ta quajmë më mësim jashtë klase. Kështu është. Edhe dikon rreth 15, apo? 15 ekskursione. Ekskursione janë organizuar vetëm nga Gjevati me institucionet në Kosovë në Shqipëri, me qindra nxënës kanë marrë pjesë, ardhja e tyre në Kosovë, kontakti i tyre me moshatarët e tyre, me vendet kulturore, me vendet historike, me vendet turistike, len aso mbresash për shtypje që nuk harrohen kur. Një ekskursion i tillë, një javor, dy javor, vlen sa dy vite mësim në Suedi. Vërtet gjë? Po, është ashtu. Dhe bashkarisht me shumë kolegë tjerë, jo vetëm Gjevati, për komuna tjera, kështu që unë kam qenë një prej atyre, që kemi organizuar, tash është një numër mjaft i gjerë i mësuesve që kanë qenë pjesëmarrës dhe bashkëorganizues të këtyre ekskursioneve dhe vizitat monumenteve, siç e tha, kulturo-historike, kontaktet me atë dhevnë dhe që qenë nga Vlora e deri në gjithë Kosovë nuk ka monument, kulturë dhe historie që nuk e kemi prekur me dorë dhe shkelur me kemë. Por e veçantë është pjesëmarrja në orë mësimore. Para dite ne merrim pjesë 3-4 orë mësimore në një shkollë që a ditë ishte një koqira, po pritëse nxënësve nga Suedia. Dhe me pastaj vizitonim monumentet kulturo-historike në vendin ku ishim, për shembull këtu në Tiranë kemi qenë në shumë shkolla, në Kruj, në Lezhë, në Vlorë kemi qenë në vizitë të shkollave ndryshme në Shqipëri. Dhe programet e përbashkëta artistike që i mbanim në mbrëmje, ato ishin të veçanta, sepse aty luhej, valzohej, këndohej Shqip. Pra bëshin bashkarisht. Bashkarisht. Dhe venin kontaktet ndryshme dhe ato kontaktet dhe miqësi kanë vazhduar gjatë gjithë kohës. Tashë 30 vite kanë vazhduar me nxënës, me prindër e tjera. Prandaj, unë mendoj që është gjëja më e mirë që ne kemi bërë dhe duhet vazhduar këtë trend sepse është diçka që e papërshkrueshme kur nxënësi vjen në Kruj, në Vlorë, në Prekaz, të ujvarët e lumit Mirusha, të burimi i drinit të bardh, drinit zi dhe i sheku bashkohen, e tjera, tjera, është një përjetimi veçanë. A i gjallon dhjet? I gjallon, dhe ajo ngelet e pashlyshme në kujtesen e fëmijëve tonë mërgjimtarë, po pse ju edhe mësuesve dhe prindve që kanë qenë. Dhe asnjëherë nuk kemi ardhur pa personel suedez. Gjithmonë kanë qenë drejtore mësues suedez që na kanë shoqëruar në këtë aktivitet të shkollës. Kjo është projekt i suportuar nga shteti suedez?
ky ka qenë një projekt i përbashkët i Ministrisë së Arsimit të Republikës së Shqipërisë, Kosovës dhe Ministrisë së Diasporës kur janë kriju, cilin e ka udhëhequr zoti Nuhi Gashi që ka qenë përgjegjës për mësimin shqip diaspor dhe në këtë rast do veçuar dhe falendëruar edhe Ymer Avdin tash që është në pension nga Ministria e Diasporës e Republikës së Kosovës, edhe personalitete tjera dhe këta kanë qenë ata promotor, organizator që kanë përcaktuar agendën e ekskursionit mësimor, kanë caktuar shkollat, vizitat, monumentet e ndryshme, agenda është bërë, ndërsa ne kemi pas bashkëpunimin për të udhëtuar këtu, për të caktuar ekipin e nxënësve, pjesëmarrësve, mësuesve dhe gjithmonë e kanë vrejtur personeli arsimuar suedez që është i nivelluar dhe ndërsia e veçantë dhe për këtë arsye kjo ka vazhduar 15 vite dhe për këtë arsye ne kanë mbështetur gjithherë sepse e kanë ditur vlerën kanë besim mbështesin. Po vlerën pedagogjike, arsimore, kulturore. Dhe ti fëmijës mund t'i flasësh me orë të tëra, po kur e qënë të burimi i drinit zi, dhe kur e qënë të burimi i drinit bardhë, dhe kur e qënë aty ku bashkohen, është diçka që ajo ngelet për gjithherë. Ose mund t'i flasësh për Krujin dhe Skënderbeun me orë të tëra. I duket si prallë, po, që nuk e prek. Kur e viziton muzeun aty dhe i shoh gjerat dhe ulet në korrikën që është ulur edhe Skënderbeu dhe bën fotografi dhe përjetime ndryshme. Programe dhe kulinaria shqiptare, drekat ne i hanim në shkolla që i vizitonim. Ajo është vërtet klasi. Se aty implikoheshin prindërit, mësuesit, fëmijët, nxënësit, ne që i vizitonim. Mbrëmjet janë të papërshkrueshme. Sahar që i takoj, nxënës të mi në rrugë, tani janë fëmi, tani binë fëmi tek mua aty në shkollë, të kujtohet mësus, kjo në gjarje, kjo, tjera. Dhe flasin me knacin matë madhe për ato në gjarje. Ata janë vizitor te për special, sepse mund të vishë në Shqipëri, për nuk do i shofësh të këto. Kur vjen me mësusin, kur vjen me drejtorin, besoj se është ky qëllimi dhe arrihet maksimalisht. Është tjetër dimension. Tjetër dimension. Ai që duhet. Dhe fëmit mërat merin informacione të mën që duhet marë për nivellin e tyre që eshin, për bukurit natyrore, për monumentet kulturistorike e tjera, dhe ti mund vish me familje, por nuk dija mund e merë atë informacion, që fare e merënim ne, si shkollë, si organizim që venim këtu në mjërë të organizuar në dhe. Dhe e mbaj në shpirt atë knasi dhe atë përjetim dhe kam përjetu me gjitha ta fëmi plët 15 vite. Dhe vetëm një përjetim i veçantë ishte në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, ishin pikërisht 100 nxënës. Në simbolikën e 100 viteve. Në sësitin nxënë se bande nga një vit në vetën e ti. Pra nda ishte për të e bukur. Murat, aktivitetet kanë bërë dë vetën. Edhe një qeshtje desha me që jemi në emision, neve kishim edhe shoqata që merrnin pikrisht me jetën kulturore dhe në këtë rast do veçuar Okarinën, që drejton te profesor Bashkim Jashari, dhe Mustafa Berisha, që ka qenë një kontribus me familjen e tij, me nxënësit e tij, me shoqatën e tij që ka qenë pjesëmarrëse shumë ekskursioneve mësimore. Dhe ata e kanë shtuar atë rolin dhe rëndësinë e këtij aktiviteti të shkollës shqipe, të orëve mësimore që ndodhin jashtë klase, duke na shoqëruar gjatë gjithë rrugës dhe gjithë kohës me muzikë, me valle, me këngë e tjera. Murat, mësimet bëjnë këto e ecin, është një histori që i kanë kalu para syve të tuj. Që në 95 në shkollë, imagjino tani, që i ke parë që ata rriten, dhe një brez që është bërë suedez, po janë shqiptar, e ndjenjë këtë, e shijojnë që... Ishte një në pyetje juaja, kur fliste për organizimin e ekskursioneve, pyetja a ndihmojnë institucionet suedeze në këtë. Po, a janë pjesë e projekteve të dikuse? Iniciatorë, organizatorë kryesorë janë institucionet në Kosovë, Shqipëri dhe mësuesit e gjuhësamtare, por ekskursionet, mësimi gjuhësamtare, qartësojnë identitetin e fëmijëve tonë. Fëmijët tonë e ndjejnë që janë shqiptarë. Dhe suedezët, institucionet suedeze e qmojnë këte, e vlerësojnë. Vetëm një fëmijë me identitet të qartë,
mendojnë ata që mund bëhet edhe një suedez. Qytetar i mirë suedez. Qytetar i mirë, një suedez krenar. Dhe fëmijët tanë, faktikisht sot, nxënësit e mi, gjevatit e të shumë tjerve, janë shqiptar krenar, shqiptar me kuptimin e plot të fjales, edhe pse ndoshta nuk e kanë këtë fjalorin duhur si të një fëmiu këtu në Shqipëri, në Kosovë, por ndihen shqiptar me të vërtet dhe ndihen edhe suedez. E qytetarë të botës, por janë shqiptarë, ma. Kjo është shumë rëndësishme. E që se minutat ikën edhe, jemi 20 minuta që rrimë bashkë dhe do flisim për Shqipën shumë, se 30 vite nuk më lidhen për kaq minuta, por eksperiencat... Vetëm edhe në gjodesh, këto ekskurzione kanë pas vlerë të jashtëzakonshme. Kanë lanë shenja të gjurëm të fëmijë tonë, edhe jo vetëm të ata që kanë marë pjesë në ekskurzione, por edhe ata që nuk kanë marë, por janë shoqëru me pjesë marës të ekskurzioneve. Fatkeqësisht, duhet të them, që institucionet tona e kanë ndërprej këtë tradit të bukur, nevojshme të duhur, domosdoshme. Për një, dy, tre arsye, kanë ndërprej nuk organizojnë me. A, nuk e kanë ndërprej ministrit? Po, Ministria e Kosovë Shqipëri. Punët jashtë në diasporës në Kosovë, dhe kjo këtu si mutra në Shqipëri. Do duhej si vjetë të organizonin, sepse janë shpallur edhe viti i gjuhës. Gjuhës, pa tjetër. Po, nuk e di ku ka ngecë. Nuk ka ngecë, duhet me e kërku. Tjeni të bindur. Tjeni të bindur në qofë se kërkojt do arrijet. Edhe një qështje, më në kalej, edhe vizitat nga dhe, ne kemi pasur edhe në dzëndës shkolla që kemi vizituar nga dhe, me pasaj ka larë në vizit në komunën të në të Engelholm, dhe ka qenë një prejak një javor që kanë marë pjesë në orë mësimore, kemi pas programet për bashkëta me në dzëndë nga Kosova që vinin, dhe me knasi thëmë që ato ishin qelullet e para të bashkëpunimit institucional në mes të institucioneve shkollore në komunën Engelholm dhe institucioneve të Republikës e Kosovës, institucione shkollore në Republikën e Kosovës, këtë rast ministrit tona të arsimit. Dhe vërtet është një nisme mirë që janë pritur, delegacionet nuk i kanë pritur vetëm institucione shkollore, suedeze, komunale, por kur kanë arë delegacionet nga Kosova, ka pas rast që ka qenë, për shembull, kryetarja e komisionit për arsim në nivel suedez nga qeveria, i kanë pritur qeveritarë ndryshëm, organet ndryshme që, do thot, kanë dashur që ta vlerësojnë këtë bashkëpunim, jo vetëm tjetë formal, por vërtet e kanë llogaritur si një bashkëpunim në vlerë. Unë ju falenderoj shumë që ishte në emision Nura. Ju falenderoj për çka bëni dhe për sa shqiptari bëni ata fëmijë, sepse në qoftë se ata do harrojnë gjuhën, e mësuar në shkollë, se gjuhën nënës do ta mësojnë ato 50 fjalë, që i duhen me komuniku me namen, ndoshta i duhet. Falenderoj edhe për aktivitetet, sepse aktivitetet në shoqatat tue janë model të konceptit shkencor të aktivitetit. Nuk është problemi të mlidhemi të bëjmë talavan, është në përmjet profesioneve dhe ndërhyrjeve të jemi tek ajo që i duhet kohës, të jemi të një kohëshëm me suedezët dhe me gjithë europianët. Respekt për ju dhe dhe më isha i gëzuar që ishtë në emisionin ura. Faleminderit shumë për mundësin, faleminderit shumë për punën dhe informacionet që shpërndaon gjithanej, për punën të unë, për punën të tjerve, dhe për nevojen se qëfar duhet bëhet. Ishtë në krasi të jemë në emisionin tua, edhe unë do e përmbylli këtë emision me thënien e përjeshme të fishtës, që është që duhet tjetë gjithmonë e gjallë, që thotë malë ku qoftë një i birë shqiptari, që këtë gjumë të përëndisë, trashëgim që në lejë pari, trashëgim si alenë fëmisë. Dhe ati ju thavë goja që për buzë këtë gjumë i nore, e në gjutë huj, kërsa është nevoja, flet e dhe vetën e në partëzore. Falenderës. Të falenderoj. Edhe për recitimin, edhe për përzjedhën e këtyre fjalëve, këtyre këti vargu që është pamflet. Dhe kisha një porosi për gjithë prindrit shqiptarë që jetojnë jashtë vatrave studijshore, jashtë adhevët, që mos të hezitojnë të dërgojnë fëmijët në shkollat shqipe dhe në organizimet, çfarë do qofshin ato, ku do që janë. Ju falenderoj dhe respekt tani, ju kam vërtet një kënaqësi, sepse do kalojnë në Athinë. Në Athinë është një tradit që nxënësi më i mirë
i gimnazit ose i shkollës zonës mban flamurin e paradës në ditën e çlirimit. Kemi pasur disa incidente kohmor para, sepse përse është përzgjedhur nxënësia më mirë. Tash edhe në Greqi edhe kudo janë ndryshe, janë nxënës që e kanë fituar vetëm me cualitet. Marrin flamurin së një herë në vit dhe cilësohet në paradën e para 3 ditësh disa shqiptar, disa nxënës shqiptar kanë udhëhequr turmat ose paradën dhe grupet e nxënësve. Është sukses megjithatë un kam Nilda Bagjen, gazetare nga Athina, ajo që e bëri të mundur dhe këtë kontakt me lumturin. Me lumturin besoj se kemi në lidhje ditë për ditë, është e hëma e Kloi Shehit, një vajzë e cila e ka mbajtë flamurin në si thonë, jo në dorë, por e ka mbajtë në prioritat. Kloi, faleminderit që jeni në misionin Ura. Lumturi, faleminderit që jeni në misionin Ura. Faleminderit dhe juve. Do e filloj pak me Kloin lumturi, sepse është ajo vajzë që na bëri krenar dhe më kanë shkruar nga Athina dhe në disa vend, në disa zona të tjera për Kloin dhe disa djem dhe vajza që u cilësuan më të mirët. Kloi, të zgjodhen apo ishin rezultatet që ishin vendosur që të ishe më e mira shkollës këtë vit? I kisha të gjitha rezultatet, isha më e mirë kë shkolla, unë edhe një shoqe ime. Po? Edhe... Po? E meritova. Po, atëre, lumturi, në fakt është gëzim i prindërve, por është dhe gëzimi i të gjithë shqiptarëve, kur shofin një vajzë shqiptare që mban flamurin. Më thuaj pak, e more vesh në ditët e fundit, apo e dije që Kloj do t'ishte ajo që do drejtonte këtë, ose do mbante flamurin? Unë e dija më përpara, sepse nga klasa e parë Kloj ka qenë gjithmonë nxënëse ekselente. Na kishin thënë që janë dy vajza në klasë, të dyja ekselente, dhe njëras i takon të ta ngrinte flamurin me 28 tetor, që është festë e Greqisë, dhe Kloj e kishte me 25 mars, që është përsëri festë e Greqisë. Dhe jemi krenar, na shpërblehet mundi dhe sakrifica, si puna ime janë shumë prinder, që me shumë mund dhe sakrificë bëjnë të pamundurën për fëmijët që të hecin përpara. Dhe fëmijët tanë janë të shkëlqyer, kanë i shtyim ne, por kanë dhe egon e tyre sepse jemi popull krenar, që të ecin përpara dhe të shkëlqejnë kudo. Që jemi krenar, që jemi krenar, jemi, po që këta fëmijë na bëjnë vërtet krenar, është për të evidentuar, apo jo? Se fëmija po, e bën në përmjet dijes. Po, e bën në përmjet dijes, është shtyrja jonë, është kujdesi jonë, është... Po. Më dëgjon? Po si... është kjo kujdes, tashi do të kthejmë tek pyetjet reale që ne kemi. Në fakt, ajo që të bën gjithmonë kureshtar është ky kujdes. Është për mësimdhënien, është për krijimin e karakterit të fëmijës, apo është tek ajo pjesa e garës që të dalin të parët, sepse ndryshe nuk mund të integrohen? Jo, fëmijët tanë, ne... Po? Po? Nuk një gjë shumë mirë. Jo, ne ju dëgjojmë shumë mirë. Kloj, më dëgjon? Kloj, më dëgjon? Po, të ndëgjoj. Po, pra ideja e kësaj e pjesës së edukimit. Ata duhet dalin të parët se ndryshe nuk
nuk kanë sukses, apo është ajo piesa që ne e kemi në gen, ose e kemi në, në si thonë, në, në familie, në, në fis, në gjithë që jemi të regullt me shkollën dhe t'jemi ekselentët? Çdo prind, çdo ëndrrej, çdo prindër është që fëmia të shkëlqej. Po, tjetër. Ne si prind, dhe unë personalisht, kur nuk ja kam ushqyer fëmijës që duhet të bësh i shkëlqyer si mos ta kaloj tjetri. Nuk kam krahasuar kur. Po. Unë kam 4 fëmijë dhe tek asnjëri nuk e kam ushqyer ndjenjën e konkurrencës. Duhet të jemi njerëz në radhë të parë, duhet të investojmë për dijen sepse dija është mur, është gur kryesor. Qartë. Në themelet të shoqërisë, të njerëzisë. Po, të po. Gjithë planetit, të gjithë gjithësisë. Në fakt, Kloj, ishin dhe vajzat të tjera të cilit, ose djem të tjerë, nga Shqipëria që ishin konkurent për të marë, si thonë, më të mirën e shkollës? Ja. Nuk ishin të tjerë. Po, po, nga Greqia kishit? Po. Po. Ishin. Më thuaj, Kloj, si është vlerësimi që bëhet për nxënësin më të mirë atje? Nga rezultatet, nga... Duhet me lexojmë shumë. Po? Duhet me jemi mirë ke klasa, me menaxhojmë mësuesin që na thot. Mësuesit na ndihmojnë shumë. Qartë. Po, janë shumë mirë. Po. Është shumë interesant. Më thanë që ju keni ndjekur dhe kurset e gjuhës Shqipe, apo jo? Po. Shqipen e ke mësuar në shtëpi, apo edhe me mësuset? Fillova me mamën ke shtëpia, edhe pastaj ku mësuam, se kishte një shkollë, më shkoj mami dhe më pëlqen të shumë, edhe të lexuar, edhe të mësoj gjuhën shqipe, më bëj... Me mundem me flaship, me njerëzit tim. Qartë. Do këthejmi tek lumëturia. Zonja Lumëturi, e krason do të periudhën tuaj të integrimit me brezin e dytë, apo të tretë në Greqi? Më thuaj pak, ku është diferenca? Diferenca është jashtëzakonisht e madhe. Sepse ne kur erdhëm me migrant ekonomik. Nuk kishim as një loj prioriteti. Ishim ata të huajt që kishim ardhur. Nuk kishim mundësi shkollimi kur. E kemi mësu greqishtën në shoqëri, në pun, në shkollë kur kam fillu. Unë kam fëmijë të rritur edhe kam filluar të mësoj greqisht nga fëmijët. Qartë. Fëmit ju mësuan greqisht ju. Po, me korrigjonin fëmit. Këtë fjalë nuk e the në rregull, mami. Këtë fjalë duhet ta thush kështu. Këtë frazë duhet ta thush kështu. Bravo. Edhe pastaj këmbgulja, sepse duhet të mbijetosh. Duhet të dalësh zot familjes, duhet të punosh, duhet të dalësh zot fëmis. Në atë kohë ishte komplet ndryshe. Nuk do t'i prek fare ato që kemi kalu ne, janë të kaluara. Sot fëmijët tanë kanë gjetë vetën, janë integru shumë mirë. Dhe kush donë, dhe kush jep rëndësi, arrin majat. Do më thënë, mundësit janë. Mundësit janë. Po. Mundësit janë. Kam në... Po, Lumëturi? Nuk diskutohet që mundësit janë. Mundësit janë dhe aty janë, duhet i marri. Si e merë Kloj, ta marrin dhe të tjerët. Kam në lidhje detë përdej dhe Nildën. Nilda, përshëndetje. Përshëndetje dhe nga najme. Nildë e Djela, evidentoj disa cilësi, ose kemi vite që ne e njohim këtë cilësi të vajzave dhe djemve shqiptar të shkollave, që marim flamurim për të dhe gjur paradën. Më thuaj si atmosferë si ndodhë.
Tema e ngritjes së flamurit ka qenë dhe mbetet mjaft e nxehtë si në Shqipëri ashtu edhe këtu në emigracion. Unë menjëherë në datën 25 lajmërova të gjithë miqtë e mi, shoqet e mia për të informuar se a kemi fëmijë nga Shqipëria. Po. Ngrën flamurin kësaj here. Janë fëmijë që na bëjnë krenar jo vetëm prindërit e tyre, por edhe ne. Edhe natyrisht vetëm përpara pak kohësh kam lexuar në një gazetë greke djali i emigrantëve shqiptar, jeta e cilit u bë libër dhe i referohet librit të Zotit Bashkim Seneli, ish ambasador i Shqipërisë këtu në Athinë, i cili ka kushtuar, në qoftë se ju kujtohet koha e kur Odisea Cenai u shpall për të ngritur përpara shumë viteve dhe u bë një zhurmë mjaft e madhe. Dhe natyrisht këto ditë ishin të mbushura me informacione sepse edhe gazetat u kushtohen një rëndësi të veçantë ngritjes së flamurit. Menjëherë shoqet e mia dhe miket e mia më informuan. Unë madje lumturien dhe Kloin e kam njohur nga afër, por nuk e dija që Kloi do të ishte sot personazhja e misionit me sukseset e saj. Kloi është një nxënëse shumë e mirë, është ekselente gjuhës angleze, mëson shumë mirë gjuhën shqipe, siç edhe juve ju informoi. Njëkohësisht atmosfera ishte mjaft e këndshme dhe festive gjatë ditës së hënë. Ju kam dërguar disa fotografi të cilat unë kam marrë nga ambasada shqiptare, prezencia e zonjës Luela Hajdaraga në parelas, në pasarel, në më falni, në prezantimin edhe në parakalimin e ditës të hënë në datën 25. Njëkohësisht edhe shumë në fakt shikoj në fotografi në kompjuter fotografi të Kloit dhe të rinjve shqiptar. Po, shikoj edhe fotografinë edhe ambasadoreshës që e kanë ndjekur nga afër këtë paradë. Dhe ka parë... Po, në datë 25 mars, shteti grek feston fillimin e revolucionit grek të 1821-shit. Kundër pushtimit të gjatë Osman dhe shpalljes së Greqisë si një shteti pafarur. Dhe duke lexuar dhe duke shfletuar këto gazeta, njëkohësisht un pash që familja e vajzës së re 20 vjeçare Claudia Lapa protestoi në mënyrë paqësore në qytetin e Larisës atje ku ata banojnë dhe morën pjesë në këtë parakalim në mënyrë paqësore duke patur pankarta. Në fakt, unë desha ta evidentoj këtë pamje të familjes Lapa dhe shkruajnë, kërkojnë drejtësi. Pikërisht. Më thuaj, ishte momenti që ata mund ta kërkonin vërtet një gjë të tillë? Kur ndodh në festat e çlirimit të Greqisë, të gjithë na kujtohen fëmijët e tan kur ishim të rinj. Kështu që dhe familja Lapa është më se normale. Ajo vajzë ka humbur jetën në aksidentin në Tempi përpara një viti. Dhe është më se normale që duke parë këta të rinj, duke bërë parakalim, ju kujtohet vajzët e tyre. Megjithatë, ata zgjodhen në mënyrë të heshtur, ashtu siç din njerëzit e mirë të shprehin ndihmën e tyre dhe besoj siç duket edhe nga fotografitë që mjaft gazeta e pasqyruan si lajm, kërkuan në një mënyrë sepse akoma si çështja ajo nuk ka gjetur zgjidhje dhe që u ndodhen aty në mënyrën e tyre dhe me pankartat e tyre. Nilda, jo foto e asaj vajze e ndoshta të bën sens edhe të kërkosh të protestosh. Kthehemi tek kjo pjesa tjetër e suksesit. Kemi shumë djem dhe vajza të cilët, siç ishte Kloi dhe zonja Lumturi, po më tregonte që historia jonë është ndryshe, shumë ndryshe, nga historia e mundur e këtyre. Dhe nëse ke mundësit, do t'i i kap të gjitha ato standardet, zonja Lumturi. Pa tjetër, sot është, i kam të gjitha mundësit, por ne si nëna, na del detyrë shumë fisnike që në rallë të parë të rrisim njerëz dhe të nxjerrim njerëz të rregullt në shoqëri. Fëmijët tanë të ruajnë traditën dhe kulturën shqiptare, sepse na shqetëson jashtëzakonisht shumë fakti i asimilimit të rinisë
të brezit ton të dytë në Greqi, nuk e di për shtetet e tjera. Mm-hmm. Këtu në Greqi për mua si prind le për të dëshiruar shumë ndihma e shtetit shqiptar që fëmijët tan të mësojnë gjuhën shqipe, që fëmijët tan të kenë mundësinë të ndjekin. Unë me të vërtetë Klojën e kam çuar në shkollë shqipe, por e kam çuar një ditë në javë, një të diele, kam sakrifikuar shumë gjëra tjera për të shkuar 1 orë ose 2 orë. Qartë. Në atë mësim shqip që kur nuk mësohet një gjuhë me 1 orë ose me 2 orë në javë. Shumë e vështirë. Duhesh ndjehemi shumë të lënë vetëm nga shteti jonë. Mm-hmm. Në qoftë se në këto vajza, Nilda, dhe këto djemë që evidentohen në këto, kanë në i benefit në bursa, në kërkesa, në përzgjedhje të profesioneve, ose, do më thënë, diçka më tepër, apo vetëm nga kualiteti i tyre hecën? Në moshën e Klojit është e vogël. Jo, por... në moshën e Klojit, sigurisht, po flasë për maturantët. Po, maturantët, në qoftë se ata kanë rezultate të shkëlqyera, kam ditur më përpara, u jepet prioriteti që të zgjedhin vetë degën e tyre në qoftë se rezultatet e tyre janë shumë të larta, po nga shteti grek, besoj edhe nga Ministria e Arsimit u jepet kjo mundësi. Shof një kërkesë nga pothuajse në shumë qytete të tjera, sepse ishte edhe një vajzë tjetër që kishte dalë nga më të mirat në Dhe jo vetëm një. Po. Un kam disa informacione po. Nga bisedova gjatë këto ditë me prindër. Mm-hmm. Të rinjt pak a shumë nuk ndruheshin dhe besoj se njohuritë e pakta të gjuhës shqipe ju krijuan një lloj stresi dhe ankthi për të paraqitur sot në emision, madje kisha dëshirë që të krijoje me ta një lloj maratone me të gjithë të rinjt dhe me prindërit e tyre natyrisht. Madje kam shkruar këtu në lagjën Galaci në Athinë, kam një nxënëse nga Shkodra që në klasën e 6 që ngriti flamurin, e cila nuk pranoi të intervistohej sot në emision. Nga Kreta më lajmëroi Edlira Velaj, mësuesja e gjuhës shqipe, ishte një nxënëse me emrin Dea Demiri nga Burreli me origjinë. Mm-hmm. Nga Kuçova kam sërish në Athinë një nxënës në vitin e 3 në liceut me emrin Oresti Pipi, i cili ishte shoqërues i flamurit dhe jo ngritës, sepse ka dhe dy shoqërues, gjithsesi rezultati ishte kam fotot e nga në qytetin e Pargës ishte një vajzë me origjinë prindin nga Gjirokastra që ngriti flamurin. Mm-hmm. Nuk jam e referuar që të them emrin. Ja. Dhe në Volo një vajzë tjetër me emrin Rafaela Leshaj me prejardhje nga Mirdita në klasën e 6 ngriti. Mm-hmm. Dhe kjo vajzë flamurin. Kemi një numër të konsiderueshëm, por sot kishim një ndrojtje prej tyre dhe familjeve të tyre dhe unë mendoj që mungesa e njohurive të mjaftueshme të gjuhës shqipe ndoshta u krijoi një lloj ankthi, por dëshira për të qenë tjetër, një mungesë besimi që mund të kenë përballë nesh sepse vihet re në portale të ndryshme apo në gazeta të ndryshme, vihet re një fryrje e lajmeve dhe ndoshta një mosbesueshmëri, kështu që duhet të kemi pak kujdes dhe në mënyrën se si i pasqyrojmë këto lajme. Qartë. Atëherë do kthehem tek zonja Lumturi. Zonja Lumturi, nënat kanë qenë janë ato që kujdesen për prindrit. Dhe do jepi një mesazh nënave? Uroj që të gjithë fëmijët të shkëlqejnë ashtu si shkëlqen vajza ime. Në mësime dhe kudo në jetë. Dua që të gjithë fëmijët e shqiptarëve kudo në botë ashtu si shkëlqejnë të shkëlqejnë dhe në vazhdim. Të jenë ambasador të dijes dhe të kulturës dhe të përçojnë traditën, kulturën të pastër shqiptare dhe të ndjehen shumë krenar që jemi shqiptar. Mm-hmm. Të angulisin fare të qartë në trurin e fëmijëve që jemi shqiptar, të jemi krenar, mos të na vitur për priardhjen, të edukojmë vajza dhe djem të dalin në shoqëri, të krijojnë familjet e tyre,
siç djem të kenë respekt për vajzat, ashtu dhe vajzat të kenë respekt për djemt. Duhet të japim një mbështetje të fuqishme familjes, sepse po ndodhin gjëra shumë ekstreme, po ndodhin që në vite më përpara nuk i kemi një gju, nuk kanë ndodh. Ndoshta rrjetet sociale i japin jehon më shumë dhe i ndëgjojmë, por duhet të jemi shtylla kryesore e shoqërisë dhe përkrahjes dhe ndihmës së fëmijëve. Vitet kalojnë, ne jemi nuk ndalojmë kur të jemi prindër. Duhet e kam në kuptimin që ne gjithmonë duhet jemi pranë fëmijëve për çdo gjë. Duhet kemi një marrëdhënie të shkëlqyer në familje bashkëshortët, të marrin kulturën fëmijët nga prindrit, të japim të mirën e të maksimumin, të mirën e mundshme që mund t'japim, që këta fëmijë të dalin në jetë të guximshëm, të fuqishëm, të respektojnë njëri tjetrin. Janë ndoshta për brezin ton janë gjëra të thjeshta dhe normale, por sot duhet të mëshojmë fort dhe duhet t'i përkrajmë fort. Më shkruan dikush se më thotë familja e Kloit është shumë e madhe dhe të gjithë janë të shkolluar, të gjithë janë me interes nga shkolla dhe s'ka si dilte Kloi ndryshe. Kloi je trashëgimtare e dijes, apo jo? Po. Po thuaj diçka më tej për Kloi. Do të shiroja unë që ta ndihmoja duke i bërë një pyetje Kloit. Në bisedën që kisha me Kloin, sepse doja më shumë ta njihja, më tha që në klasë, përveç nxënësve të saj, ka dhe dy nxënës të tjerë të cilët janë ndryshe, me aftësinë ndryshe. Dhe Kloi shpeshherë ndihmon ata, kështu që do dëshiroja që të na thoshte diçka për këtë, sepse do të jetë shumë interes edhe për shikuesit. Sigurisht. Kloi, janë në klasë me ty? Po. Po? Janë dy fëmijë, një gocë dhe një djalë. I ndihmoj kur dojnë në i gjakë, kur du me shkojnë diku, me mësimet, gjithmonë. Si do të everything? Të pada. Për çdo gjë. Për çdo gjë. Qa du në vinë dhe ke mua dhe thonë, Kloj, me ndihmoj shpak? I thonë, po. Kanë nevoj për ty, apo kanë nevoj në përgjithsi për mësimet? Për të gjithë. I ndihmoj pak une, po kemi edhe një mësuese si ndihmon. Edhe... Po? Më thuaj. Të dy fëmijët kanë mësuese shoqëruese, por natyrisht që kanë nevojë edhe për shoqërinë e Kloit dhe të gjithë nxënësve të tjerë për të ndier dhe ata të pjesë të kolektivit. Kështu që është më së pranueshme dhe më së normale që fëmijët e tjerë të ushqehen me frymën e humanizmit dhe të dëshirën për të ndihmuar shokun e klasës. Atëre, ajo që kthehet tek prindri zonja Lumturi është e ardhmja. E ardhmja e fëmijëve, më thatë çfarë nëse nuk janë të mirë, nuk do e kenë integrimin e lehtë, siç ne kemi vuajtur. E shef që nënat kanë një lloj vëmendje për shkollën e fëmijëve? Po. Po. Brezi im që kemi ardhë dhe kemi fëmijë të tjerë që i kemi fëmijë në shkollë, të gjithë nënat shqiptare që njofun bëjnë të pamundurën për fëmijët e tyre. Po, e vërtet. Po, Nilde, kjo pjesa e historisë së flamurit ka qenë një lloj armiqësie kohë më parë nga mungesa e emancipimit, që ne nuk e kuptojmë dot që një ardhës, një huaj, një emigrant, mund të ishte më mirë se ne me mësime. Është dukur. Po, Lumturik, e keni provuar ju? Po,
Ajo është një histori e dhimbshme që nuk do më pëlqente ta prekshim, sepse tani kanë kalu kaq vite, edhe ndoshta do të tingëlloj keq, por unë nuk kam vetëm krojnë vajzë ekselente, kam edhe fëmijë të tjerë. Edhe me vajzën e dytë u bë problem shumë i fuqishëm në shkollë, sepse nuk pranohej në asnjë mënyrë që Marcela të ngrinte flamurin. Shka? Edhe u detyruan që ta shtrinin flamurin, ojë, jo ta ngrinin lartë, siç ngrinin. Ta mbanin dy veta, a? Ta mbanin katër veta. Katër veta. Ta mbanin katër veta, sepse ishte pa mundur dhe nuk e konceptonin dot që do të ngrihesh flamuri nga një vajzë shqiptare. Në fakt, është një ngjarje kjo që sepse dhe unë kam informacion nga lumturia i përket në mos gaboj lumturia e vitit 2007. Po. Natyrisht që ato vite kanë qenë më të vështira dhe më herët akoma më vështirë ngjallnin një debat shpesh herë dhe të pakuptueshëm, por e rëndësishme është që shoqëritë evoluojnë. Ne jemi tashmë në një moment që fëmijët tanë në të gjithë Greqinë jo të gjithë kuptohet, por kemi fëmijë tanë që, ja, që shkëlqejnë në mësime dhe u jepet kjo e drejtë. Kështu që është mëse e drejtë dhe mëse normale që popujt dhe shoqërit të evoluojnë dhe të shkojnë drejtë ja, civilizimit të dhe. Do vazhdojnë dhe pak bashkë, do desha që lumëtoria dhe Kloj të japin një përshëndetje, Kloj për nëzënsit dhe lumëtoria për nënat, një përshëndetje dhe të ndahemi me njëri tjetrin. Po, lumëtori? Juroj të gjithë nanave dhe kudo shqiptare, kudo në botë, të jenë të lumtura dhe të shohin fëmijët në majat më të larta të suksesit. Falenderoj edhe unë. Kloj, përshëndetim miqtë e tu, shokët e tu. Faleminderit, përshëndetje. Faleminderit shumë. Ju falenderoj. Ju falenderoj edhe unë. Jam shumë lumtur si. Respekt, faleminderit lumturi, faleminderit Kloj. Suksese. Suksese. Faleminderit. Nilda, meqense ne do presim edhe pak Jorgon, Jorgo Duri, është nga Patra, një muzikant i cili ka përgatitur pothuajse tërë trupën për të ardhur në Lushnjë në koncertin për Vaçezelen. Nilda, historia qarkulloi, djemë dhe vajzat shqiptare nëpërmjet shkollave dhe intensitetit të mësimit kanë kapur majat, kanë kapur flamurin dhe kjo gara e flamurit ekziston në shoqërinë greke? Unë besoj se po ekziston, por nuk do ta quaja garë, është do të gara kualitetit. Po, do të jetë më pozitiv të themi gara e vetvetes, se në fund të fundit nuk është e rëndësishme nëse fëmia, natyrisht që ne na bën krenar fëmia nëse është shqiptar, por për shkollën, për shoqërinë, është e rëndësishme që këta fëmijë të përparojnë dhe të mos mbeten aty vetëm me njohuritë strikte të shkollës, por edhe me sportet e tjera, me njohuritë e tjera, me mësimet e gjuhëve tuaja. Dhe natyrisht që duhet pasur kujdes se me çfarë ëndrash ne ju nisim këta fëmijë tanë, ti kuptojmë, ti ndjejmë ata, ti ndjekim çfarë muzike dëgjojmë, sepse kanë ardhur kohë të vështira, interneti luan rolin e vet, duhet të dimë çfarë libra lexojnë, cilat janë preferencat e tyre, cilat janë shokët e tyre, çfarë fjalë zgjedhim ne që t'ju themi këtyre fëmijëve, çfarë ndjekin ata në internet, dhe jo që t'ju japim këshilla, por nëpërmjet shembullit ton të rritim fëmijë të shëndetshëm. Në mënyrë që ata në të jetën e ardhshme të bëjnë zgjedhjet e duhura dhe këto sakrificat tona të zënë vend. Të falenderoj Nil që ishim sot dhe mësole Klojin dhe emrat e tjerë që kanë dalë të parat ose kanë shoqëruar flamurin në paradat. Falenderoj. Do jemi sërish bashkë. Kënaqësia ishte imja, kënaqësia ishte imja që e njoha më shumë dhe lumturinë edhe Klojin. Ju falenderoj dhe unë. Shumë edhe neve, edhe neve. Do kemi lidhje drejt për drejt me Jorgo Durin, një muzikant, por është multi si thon multimuzikant atje për instrumentin, dirigjimin, kompozimin e të gjitha. Përshëndetje Jorgo, faleminderit që jeni në emisionin urt. Përshëndetje, gëzimi im i madh që ndjehem afër jush edhe kemi mundësi të unë gjatë gjithë kohës po komunikoja, nuk po ju gjeja edhe më thanë që jem me Jorgon. Jorgo, të ushtrosh profesionin e muzikës, sigurisht je i qetë se je në profesionin tënd,
por kushtet atje ja do t'i krijosh vet apo jo? Po, shikoni gjërat për sa i përket artit dhe për sa i përket kësaj dege, kanë të bëjnë me një ecuri shumë vjeçare, kanë të bëjnë me një përgatitje të vazhduar. Edhe në qoftë se këto, gjitha këto cilësi rriten dhe përparohen, të gjitha janë të lehta për të bërë. Nuk kanë ndonjë vështirësi të madhe për të realizuar ëndrat e çdo artisti, krimtarie, në çfarëdo lloj fushë. Instrumentisti në fakt, Jorgo, ka një mundësi të madhe, sepse është profesion i kërkuar, ti biesh violinës, besoj se në të gjithë Greqinë e ke vendin e hapur. Të qetësohesh me profesionin tënd, edhe të jetosh me këtë profesion, është luks. Shikoni, doja t'ju thuaj, nuk e ndjej veten të veçantë në këtë pozicion. E quaj shumë normale përpjekjet që mund të bëjë një njeri në çdo lloj fushe, nuk është vetëm fusha e artit ose veçanërisht të merresh me instrumentin e violinës, në çfarëdo lloj vegle, nëse ti detajojmë nga ana e muzikës, ajo që duhet, që mendoj nga përvoja ime, që është e nevojshme që një njeri të ketë vendin e tij, të përparoj, të ketë mundësi të shprehë ndjenjat e tij me këtë mënyrë, kërkon një punë, edhe një punë në vazhdimësi. Studim kërkon të jesh i inkurajuar, të jesh i prekupuar ndaj çdo zhvillimi të artit në kohën tënde. Kështu që është një diçka e quaj si një ecuri normale, nuk shoh ndonjë. Normale. Atëre është normale vërtet, por kur shoh fotot aty e shoh shoqatën e migranti në Patra. Patra është një atmosferë artistike, të jep mundësinë edhe të ushtrosh profesionin, por edhe vetë shoqata, edhe profesori Iliazi, edhe Kristiana, edhe ato që i drejtojnë atë shoqat, janë shumë dashamirë me artin. Është vërtet edhe është një fat i madh këtu për të gjithë shoqërinë e shqiptarëve që ndodhen këtu në Patër, që në kryet kësaj shoqate janë njerëz, që janë njerëz që kanë dhënë artit, janë njerëz të prekupuar, janë njerëz të kulturuar. Këto janë për të gjitha këto aktivitetet e për të angazhuar njerëz, janë gjëra shumë të rëndësishme. Që në krye të shoqatave të ndodhin të jenë njerëz që janë kanë të bëjnë me artin. Janë të devotshëm, ata duan artin njëkohësisht dhe sakrificën e kanë të pranishme. Ashtu se ne artistët i shohim gjërat nga një anë tjetër. Edhe një çik më humane, i shohim nga ato prizmat tona, jemi një çik më romantik nga natyra jon, edhe kështu që problemet bëhen një çik më të thjeshta. Jorgo, para se të shkojmë tek aktiviteti i lushjes për cilën ju edhe keni kompozuar legjendën e Butrintit të shkrimtarit Ilias Bobaj, unë do flas diçka. A ka shqiptar të tjerë aty që afrohen për të mësuar veglat ose të krijosh një kurs, shkollë dhe hapësirë të përgatiten shqiptarët? Po. Është një nga prekupimet tona më kryesore, edhe në bashkëpunim me shoqatën e migrantëve me shkollën e infrastrukturës, që të zbulojmë talentet e reja dhe të japim mundësi që të merren në kultivimin e muzikës, të
të jenë në një si të thuash të jenë në dijemi dhe të jenë në kontakt me muzikën. Për këta dhe ne kemi bërë bëjmë bashkëpunim edhe me shkollën. Unë jam këtu në një shkollë, jam edhe drejtor artistik konservatori Paganini, që kemi shumë xhanës këtu nga qyteti i Patrës, po kemi edhe xhanës që na vinë edhe nga shkolla, edhe shumë xhanës të përparojnë dhe kanë vazhdojnë edhe tani studimet e tyre në universitet për muzikë, dhe kështu që ka një vazhdimsi. Patra ka konservator të vetin? Jo, në Patrë këtu nuk kemi. Studentët tanë janë në Selanik, janë në Kekë, në Korfuz. Vazhdojnë studimet atje për muzikë, dhe brezi i ardhshëm është shumë, si ta thuash, mbreslanës. Qartë, ka kualitet cili do të mbetet. Jorgo, po. Ke krijuar trupën tuaj, e shoh që ke violina, ke grupin oktete ke, apo e ke grup të përcaktuar? Është trio piano, spektrum trio, është i formuar për para 10 vjetës, kemi një aktivitet të gjerë artistik në muzikën klasike, me këtë trio, në koncerte në për qytetet të ndryshme, në për... jemi paraqitur në për festivale, në për... Pra, është të grupi vlerësuar? Muzik dhome. Po. Shoh edhe në kish, shoh edhe në shkollë, shoh edhe, do të them, koha për ju është shumë e vogël apo jo? Sigurisht veprimtaria është ndarë në shumë pjesë, është nga ana pedagogjike, unë jap mësim, kam nxënës të mi këtu në shkollë, janë këto përgatitjet për koncertet, janë koha për krimtarin, është një qik, do një qik... Do menagjuar. Menagjim i kohës është gja më e vështirë. Jorgo, tashmë mora vesh nga Kristiana që ju keni kompozuar Legjendën e Butrintit. Po. Më thuaj pak, më shpjego, sepse ka libretin Ilias Bobaj, shkrimtar Ilias Bobaj. E gjithë kjo histori filloi për para një viti, kur bashkë bisedimeve me poetin Ilias Bobaj, më erdhi në dorë kjo Legjenda e Butrintit, e shkruar në si legjendë për fëmijë. Mesa e lexova dhe me ato mbresat e hershme të leximit, vendosa dhe i thash Iliasit që këto do ta bëjmë diçka tjetër. Kjo është një vepër që duhet mishëruar edhe me anë të tjera artistike. Edhe kështu filloi. Gjete muzë, gjete subjekt apo të tingëlloj? Shiko, ishte si ta them, ishte diçka e veçantë kur lexova të gjithë legjendën, nga mënyra se si ishte ndërtuar, nga mënyra se si nga ana poetike, nga ana cilësore, se si ishte formuluar, më bëri jashtë masë përshtypje. Edhe ajo ishte, si thosë, ajo spitha e parë që më ngacmoj edhe më dha këtë ide. Jam marrë me këtë fush në krimtarist nga ana dramatike, kam shkruar edhe për muzika dhe për teatr, kam shkruar edhe të tjera muzika analogjo, kështu që me njëherë sa erdhe në dorë me këtë... E përpive. Me këtë tekst, ashtu. Edhe të gjitha u bën në kohë rekord, u bën, nuk e di, ishte një... Ishte krimtaria këshu vjen, në një moment, rekord, koha edhe të gjitha. Do luhet për herë të parë në...
Do u luet, për herë të parë u luet këtu në qytetin e Patrës, u luet vjet në Qershor. E pa skenën dhe kolaudove. Po, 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 në salën qëndrore të Universitetit Patrës u bë koncerti, ishte me rast në 15 vjetorit të shoqatës, shqiptarëve këtu, të shoqatës emigrantit dhe të themelimit të shkollës shqipe këtu në Patrë, që është nga shkollat më të mëdha të diasporës, shkollës në infrasërit. Në këtë për vjetor, donim të paraqesim edhe për herë të parë legjendën e Butrindit, dhe kishim fatin që në skenë kishim aktor, ishe një bashkëpunim bashkë me artistë që në erdhën dhe nga Shqipëria. Në skenë kishim të madhen zonjën Margarita Xhepa, artiste... Sigurisht. Ajo... Deri kombit kishim, po. Më thanë që duhe interpretoj edhe në Lushnje? Po, për herë të parë u bë... Këtu? U bë këtu në Patër, po në Shqipëri për herë të parë do bëhet në Lushnje. Ishte një... është një gëzim i madh për ne që do vim ta paraqesim atje. Është më e pakta që mund të bëj, në që unë jam lushnjar, për... Po, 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 për... Jeni shumë lushnjar në Patra? Nuk jemi shumë, po... Bëjmë zë. Jo, e thash për këtë, në bëtën bëhet pjesë e madhe e grupit, me qënëse grupi për të ardhur në Lushnjë është goxha i madhë. Më thatë që keni kompozuar, pashtë dhe një grup i cili shëkjeron të në Kish një korë. Ekziston puna juaj në korën e Kishës? Se më duket gjëja më e vështirë dhe më e bukur? Kjo është një bashkëpunim që u bë këtu në Patër me Kishën Katolike, ishte në bazë të cikleve muzikore që bëjmë këtu në Patër. Kemi formuar dy cikle vjetore që bëjmë këtu e 15 vjetë, ciklet e vjeshtës dhe ato të pranverës, edhe ishin shumë nga këto koncerte, bëjmë në bashkëpunim me Kishën Katolike këtu në Patër dhe japim shfaqe tona në salën e Kishës. Edhe një nga këto koncerte ishte edhe bashkëpunimi me korin e Kishës Katolike këtu në Patër. Shoh pjesën e Margarita Xhepës, shoh angazhimet e gjithë trupës, e gjithë shoqatës emigrantit Patrës, shoh dhe shumë personalitete në këtë mbrëmje, ose në këtë aktivitet. Ne porositëm të regjistrohet, sepse do desha që t'ja tregonim edhe bashkëdhetarëve disa tinguj nga kjo, si thonë, nga legjenda e Butrindit, e kompozuar nga ju. Më thuaj pak veç kësaj, kompozime tjera të cilët duhet t'i dëgjojmë, ose që janë pjesë? I gjithë kjo aktivitet ka filluar si një nevojë e brendshme për të shprehur ndjenjat në çdo moment dhe në çdo moment të rëndësishëm. Kam kompozuar disa si mund të thuem pjesë teatrale, të cilat kanë qenë, janë paraqitur këtu edhe shumë vite në këtu në Greqi, koncert për piano, sonata për violin, kuartet. Kemi këngëtar në Patra, këngëtar të muzikës lehtë dhe muzikës popullore? Shqiptar, kuptohet. Grek e diçi ka. Po, të muzikës lehtë këtu në Patër është një çikë e vështirë me sa jam në BMI. Po ju jeni në BMI, se o do e kishit ju në grupë ose s'do kishte kusht tjetër, kështu që. Po, muzikë popullore kemi. Kemi që në zënës atje në shkollë, që janë shumë të talentuar, kanë zë shumë të bukur edhe me pak durim edhe me pak punë. Mund t'i kemi. Do t'i shofim këto talentë të rinë të rrugëzojnë.
Jorgos, me të gjithë tjetër vetëm të përshëndes, të falenderoj që ishim sot, por mbas aktivitetit lushnjës, sigurisht do kemi një kontakt, sepse aty kemi edhe vretit, edhe knajësit që do kemi marë nga legenda e Butrintit, kompozuar nga ju. Duhet knajësi e madhe për ne që ju kemi nga afër. Ju falenderit shumë për këtë takim që kishim e që në biseduam edhe në zorëm këto ndjenja tona. Do doja të përshëndesja të gjithë kolegët që ndihmuan në realizimin e këtij koncerti. Përveç të madhes, zonjës Margarita, merë pjesë dhe aktori tjetër shquar, Eduard Çala nga Elbasani. Oh. Kemi mezzosoprano Sofia Kolle që na vjen nga Tirana, nga Universiteti. Kemi një baritoni Gzim Gjaja që të Gjaj që është nga Lushnja. Kemi dhe një grup valës, valtarës, që gjithashtu janë nga Lushnja me Leonard Cyziun, koreograf, edhe bashkëpunëtor të mi muzikant Nikolaj Komisarov që na vjen nga Ukraina, cellist, dhe Angela Ndruçopulu që i bie pianos. Do të thotë që sjell tërë trupën. Suksese atëre, vetëm suksese dhe besoj se do ju ndjekim edhe për të qenë edhe pjesë edhe emisioneve të tjera. Sukses edhe për shkollën dhe për nxënësit tuaj që të ndjekin në cilësinë tuaj. Faleminderit të dashur miq që siç e pati isha me Jorgo Durin, kompozitor, instrumentist dhe udhëz artistik i grupit në Patra, por do falenderoja dhe Nilda Bargen me Kloin dhe zonjën Lumturi që sollën atë atmosferë që vajzat dhe djemt shqiptar kanë ngritur, kanë mbajtur flamurin në parazët e festës së çlirimit. Njëkohësisht edhe ambasadorja jon ishte pranë presidencës së atijshme për të qenë pjesë në këto parada. Por isha me dy nga personazhet e Angel Holmit, tamam, dhe për 30 vjetorin e shkollës së tyre, shkollës shqipe dhe brezave që ato kanë rritur me këtë gjuhë. Isha dhe me ju. Natën e mirë.